Simon, të përshëndes, na tregu pak më tepër rreth qëllimit të organizimit të këtij kampi, sa fëmijë marrin pjesë, sa zgjat, cilat janë, le të themi, përfitimet për fëmijët, si e shohin ata, më tregu pak më tepër rreth këtij organizimi. Është një organizim i cili ka ardhur në mënyrë spontane pas organizimeve të ndryshme që bën familja Shkreli dhe konkretisht familjitari i Shkrelit në Malesinë të Madhe, Domnikotin Toma, me të rinjtë e kësaj zone, por edhe të rinjtë nga Italia, të cilët vijnë dhe qëndrojnë në verë. Dhe pikrisht ka qenë nxitja e këtyre të rinjve dhe dëshira të rinjve nga Italia që të vijnë edhe në pranverë, dhe ka gjetur mundësinë dhe mënyrën për të organizuar, për t'i paraprirë kampit veror që organizohet çdo vit në Malesinë të Madhe, dhe e kanë nisur në pranverë si një paraprgatitje. Është një iniciativë mirë, duke qenë se kemi të bëjmë me një zonë malore, të Malesinë së Madhe, dhe kemi të bëjmë me një aktivitet, përveç se aktivitetit baritor që bëjnë priftri e ndryshëm në zonat të Malesinë së Madhe, kjo është i vetmi, këtë janë të vetmet aktivitetet që organizohen në zonën e Alpeve të Shqipërisë, Shqipëriut, nga familjitari i Shkrelit Domnikotin Toma. Kësaj rrallë, kanë qenë rreth 20 të rinj nga Milano, Italisë, që janë scout Milano 1, me që kanë qëndruar për rreth 8 ditë së bashku me të rinj e familjisë së Shkrelit dhe fëmijët e familjisë së Shkrelit, ku në total numri i tyre është shkuar rreth 100 të rinj dhe fëmijë së bashku. Ndërko, ti ke marrë një intervjist në fakt disa prej organizatorëve dhe pjesëmarrësve aty, ndjekim në këtë momente. Ne kemi disa vite që zhvillojmë aktivitete verore, kampe verore, me grupët të ndryshme që vinë prej vendeve të veçanta, si vinë prej Maltit, prej Italisë. Aktualisht kanë një grup prej Milano, që të më thonë janë scout, që shërbejnë në për vendet të ndryshme. Këta ishin në verë, dhe zhvillume një kamp veror së bashkë me këta, për mi dhe një kuptim këti aktivitetit tonë ose bashkëpunimit, me nume që ta quim kampi pranveror, i para prim verës, të përgadit për kampin veror. Kur kënë arë për hertë parë, kënë pa që me të vërtet është një vend i bukur, natyra, pejsajët, mikpritja malësorve, fmijit janë ba familiarizu, tashma ato e kënë këthy si familinë e tyne. Ato gjinën mirë, kënë arë këtu, jetoj me ne, me fmijit janë pothuaj se duke si me kënë kushëri. Këra mësua se si me bashkëbisetua dhe si me u ban një me njerës të ri që vinë, për ma te për këna nda eksperiencat nëryshme me njani tjetrin, ata kanë të regu shumë kuriozitet për kulturën tonë, por edhe na normalisht për saj për këtë kulturës të ne, edhe mënyrë se si ata i përgadisin aktivitetet e të ne, edhe mund tëmë se na kanë lënë një shëqni shumë bukur mrapën. Kemi qënë edhe verën e kaluar, kemi pasur një eksperiencë të jashtëzakonshme dhe na u krijua mundësia që të vijmë në këtë periudhë, duke dashur që të ripërjetojmë emocionet dhe përvojën e erës së kaluar. Kjo është një përvojë jashtëzakonshme, pasi krijon mundësi për njohjen e njerëzve të ndryshëm dhe vendeve të ndryshme, pa bërë jetën në një turistit të zakonqëm. Duke të që është një eksperiencë mjaftë e bukur, Simon Shkreli, të falenderoj për këtë raportim.